Lexojmë nga veprat e apostujve, nga kapitulli i parë dhe nga paragrafi i 6. Pra, nga veprat e apostujve në Dhjatën e Re, nga kapitulli i parë dhe nga paragrafi i 6. Kështu, ata që ishin bledhur bashkë e pyetën duke thënë, Zot, a do ta rivendosësh në këtë kohë mbretërinë e Izraelit? Por ai u tha atyre, nuk ju takon juve të dini kohët dhe momentet e përshtatshme që ka përcaktuar ati me autoritetin e vetë. Ju do të merë një fuqi, kur fryma e shenjtë do të vinë mbi ju dhe do të bëhen një dëshmitarët e mi në Jeruzalem dhe në gjithë Juden, në Samari dhe deri në skajin e Veot. Të shkojmë përsëri tek veprat e apostujve, përsëri të lexojmë nga kapitulli i nga kapitulli 8 nga paragrafi i parë përsëri tek veprat e apostujve. Por Sauli e kishte miratuar vrasjen e tij. Në atë kohë u bën një përndjekje e madhe kundër kishës që ishte në Jeruzalem dhe të gjithë u shpërndan në përkrahinat e Judez dhe Samaris me përjashtim të apostujve. Disa njerëz të përshpirtshëm e varrosnë Stefanin dhe bën gjendë të madhe për të. Por Sauli po shkatarron të kishën, hinte shtëpi me shtëpi, merte me vete burra dhe gra dhe i fuste në burg. Ata pra që ishin shpërndar, kërkonin rreth e qark duke shpallur fjalen. Shkonin rreth e qark duke shpallur fjalen. Dhe Filipi zbriti në qytetin e Samaris dhe u predikoi atyre Krishtin. Dhe turmat me një mendje të vetme, dëgjonin me vëmendje gjërat që thoshte Filipi, duke dëgjuar dhe duke parë mrekullitë që e bente. Frymërat e ndyra, pra dilnin nga shumë të demonizuar, duke bërtitur me zë të lartë dhe shumë të paralizuar të çalë sharoheshin, dhe në atë qytet u bë gëzim i madh. Prej kohësh, në atë qytet ishte një njeri që quhej Simon, i cili merri me magji dhe i bënte të çuditëshin njerëzit e Samaris, gjoja sikur ishte njeri i madh. Dhe të gjithë, nga më i madhi te më i vogli, ja vinin veshin duke thënë, "Ky është fuqia e madhe e Perëndisë." Dhe e dëgjonin sepse prej një kohë të gjatë ai kishte mahnitur me mjeshtrinë e tij prej magjestarit. Por kur i besuan Filipit që shpalli lajmin e mirë të gjërave të mbretërisë Perëndisë dhe emrin e Jezu Krishtit, burra dhe gra u pagzuan. Besoi edhe Simoni dhe mbasi u pagzua rrinte vazhdimisht me Filipin dhe duke parë veprat e fuqishme dhe shenjat që ai kishte bërë, mbeti i çuditur. Por kur apostu dëgjua në Jeruzalem se Samaria kishte pranuar fjallën e Perëndisë, i dërgua natyre Pietrin dhe Gjonin. Kur këta arritën, u lutën për ta që të mernin frymën e shenjtë, sepse ende nuk kishte zbritur mbi asnjë prej tyre, por ata vetëm ishin pagzuar në emër të Zotit Jezus. Atëherë vun duart mbi ta dhe ata morën frymën e shenjtë. Dhe Simoni, kur pase me venin e duarve të apostujve jepet fryma e shenjtë, u ofroi atyre para, duke thënë, ma jepni edhe mua këtë pushtet, qaj të cilit do t'i vë duart të marë frymën e shenjtë. Por Pietri i tha, le të humbas paraja jote dhe ti bashk me te, sepse ti mendove se mund t'a blesh me para dhuratën e Perëndisë. Ti nuk ke as pjesë, as short në këtë gjë, sepse zemra jote nuk është e drejtë për para Perëndisë. Pendohu pra për këtë ligësi që ke dhe lutju Perëndisë që të mos jetë mundur, që po të jetë mundur të të falet mendimi i zemrës sate, sepse unë të njoh se je në vrerin e hidhërisë dhe në prangat e paullësisë. Dhe Simoni duke u përgjigjur tha, lutjuni ju Zotit për mua që të mos ndodh asgjë nga ato që that. Ata pra pasi dhan dëshmi dhe predikuan fjalën e Zotit, u kthyen në Jeruzalem pasi u ngjillizuan shumë fshatra të samaritanëve. Amin. Pyetja është, kur o Zot përfundimisht do ta bësh atë që duam? Tani do ta vendosësh mbretërinë tënde në Izrael? Tani kur ti na ke premtuar tani dhe disa vjet të kaluara nëpërmjet fjalës sate, por edhe çdo ditë, ma kur përfundimisht o Zot? Dhe Zoti jon Jezus Krisht u përgjigj plotësisht dhe me të vërtet u përgjigj në mënyrë zbulese, duke thënë, nuk ju përket juvet të njihni kohrat
të cilat ati ka vendosur në sipas pushtetit të tij, nuk ju përket juve që të dini se kur, por ajo që ju takon juve është që ju do të merë një fuqi kur fryma e shenjtë do të vijë mbi ju. Dhe atëherë, se në që se nuk është caktuar që fuqia e frymës së shenjtë në jetën tonë, në qoftë se nuk ekzistonte përpara në marrëdhënie tuaja personale me Zotin, jo thjesht pagëzimin e frymën e shenjtë, as thjesht të jetoni sipas frymës së shenjtë, por nuk është caktuar akoma që të ecni sipas frymës së shenjtë, sepse atëherë do të merr një fuqi. Pra nuk do të vije kur kështu koha që keni dëshiruar, por kur të vijë fryma e shenjtë dhe të fitoni atë fuqi të frymës e shenjtë, atëherë do të jeni dëshmitar. Por para se gjithash, do të jeni dëshmitar në Jeruzalem, pastaj në të gjithë Juden, pastaj në Samari dhe përfundimisht deri në skajt e Rreut. Plotësisht përgjigje në zbules, dhe erdhi momenti që u predikua ungjilli, ku Pietri, Gjoni dhe Nxënësit i ben ftesë Jeruzalemit, dhe besoi gjithë Jeruzalemi, dhe u shumua, u përforcua vepra Perëndis, dhe benshin mrekullira në përmjet duarve të apostujve, dhe vjen momenti që të zgjerohet fjala e Perëndis, nga kisha e Jeruzalemit, nga 120-et që vazhdojnë të zgjerohet në të gjithë Juden, në përmjet asaj që Zoti e kishte caktuar, ku nuk ishte gjë tjetër përveç se përndjekjes që atëherë vdiq Stefani, sepse të gjithë të krishterët në vendin e Judes u shpërndan dhe të Samaris, erdhi të shpërndan dhe më thënë edhe në Samari. E shikoni pra se është një histori, ekziston një rrugë, ekziston një kohë, një sëra, gjerash, për para të kju, thot Zoti, të vinje fuqia e frymës së shenjtë. Atëherë, bëheni dëshmitar ju, për para së gjithash në Jeruzalem, pastaj të bëheni dëshmitar në të gjithë Juden, dhe tani, erdhi koha e Samaris. Samaritanet, armiq të judejve, por afër judes, dhe erdhi koha, dhe vëllezër të dashur, vjen koha. Vazhdoj Zoti me ty, vazhdoj me çdo njerin nga ne, përparoj mbase me familjen tënde, apo me disa të familjesate, por ka vazhdim. Ka një vazhdim të lavdishëm dhe pak me tutje në të gjithë Juden, dhe pak me tutje në Samari, dhe pak me tutje në të gjithë skajnë e Dhëut, deri në skajet e Dhëut. Ka vazhdim. Ajo vepër të mirë që ka vazhduar Krishti, Krishti do ta mbaroj me ty, por ai do ta mbaroj. Dhe të kemi kujdes se jo ti, ti nuk e mbaron dot. Zoti do ta mbaroj rrugën tënde deri në skajin e Dhëut. Ka vazhdim. Ekziston e ardhmja. Ka një vazhdim të lavdishëm në ecjen tënde, për të keni kujdes, të jesh i drejtuar nga fryma e shenjtë, jo duke gjikuar ashtu sikur se të pëlqen, por kur të shohësh atë që të pëlqen të thuash, o Zot, ty, çfarë të pëlqen? Jo sipas mishit, ashtu sikur se ti don, por kur ti diçka don, atëherë të thuash, o Zot, ti, çfarë don të bëj? As me planet të tuajat, atëhere gjikimi jot të jetë i drejt dhe të thuash,
ti o Zot, çfarë planifikon për mua? Dhe atëherë do të vijë koha e përshtatshme. Do të përmbushet koha. Kur nuk ka planifikuar Filipi se do të ikë nga kisha e Jeruzalemit, ku ishte një dhjak shumë i mirë. Kur nuk e mendoj të ikë nga Jeruzalemi. Kur nuk e logariti këte. Por edhe kur askush nuk mendoj se do t'i thoshte Filipit të ikte. Por ja që erdi Zoti. Dhe mikun e ti, dhe vëllain e ti, Stefanin, ku se bashku shërbenin si dhjak, e mori në qiell Stefanin, dhe Filipin e dërgoj në Samari. Atëherë vëllezër të dashur, kur erdi për ndjekja dhe duhet të ikte Filipi, çfarë do të bente? Nuk do të qëndronte të luteshe dhe të thoshte, Zot, ku të shkoj? Njëri i përëndise, mos vallë të vazhdoj dhe të thoshte, mua më pëlqen. As pak do të thoja se nuk i ka pëlqyer të shkonte në Samari. Çpun kishte në Samari? Unë mendoj, dhe mbas e bëj edhe gabim, mendoj një mendim njërzor është ky. Se një nga vendet që nuk do të donte të shkonte kur Filipi, ishte Samaria që të mos shkonte. Sepse ishte një vend plotësisht armik, për para çdo judeu. Por edhe judejnët nuk ju flisnin samaritanëve. Filipi mbasë do t'ju fliste sepse ishte i krishterë, por samaritanëve. Të shkojë në Samari. Por ja që Filipi nuk humbi dhe vërtetohet edhe në vazhdim se nuk e humbi marrëdhënien e tij personale me Zotin. Veçanërisht tani ku gjendja u vështirësua, tani që erdhi për ndjekja. Tani ku nuk mundem me të qëndroj në Jeruzalem, Zot, ku të shkoj, qëfar të bej, qëfar ka berë? Vëlezër, gjithë një dhe më të e për jafrohe i Zotit. Kishte nevoja, kishte vështirësi, kohrat ishin të vështira, për ndjekje nga kudo. Pali hynte në përshtëpia, i merte të krishtere dhe i futte në burg, i burgoste. Gjendje të vështira, e, qëfar të bej tani? Dhe shkoj në Samari, Filipi. Dhe atje në Samari, e vetëm a gje që kishte kujdes, ishin marrëdhëniet e tij me njerëzit. Mund të shkonte, i trembur mbase, ashtu si kur se tha dhe apostulli Paul, me frikë dhe me tmerr erdha drejt jush, thot apostulli Paul. Dhe nuk kisha përgatitur ndonjë fjalë të diturisë njerëzore, por mua më interesoshin fjalët e frymës së shenjtë dhe vërtetime të frymës së shenjtë. Në mënyrë të tillë, mbase edhe me dobët, dhe me dobësi, shkoi Filipi në Samari. Çfarë do të gjejë atje? Si do të më pranojë në Samari? Një jude të përndjekur dhe mundësisht një heretik, ma që si do të më sillen ndaj meje? Besoj se do të donte një vend më të qetë. Besoj se do të gjente një vend më të sigurt që të shkonte si i përndjekur që ishte. Por jam plotësisht i sigurt se shkoi i drejtuar nga vetë Perëndia. Dhe pse them këtë se ishte i drejtuar nga Perëndia, e them sepse shoh rezultatet. Do të vinë momentet që duhet të ikesh. Do të vinë momenti që duhet të ndryshosh. Është koha e fundit për ty. Do të vinë momente të vështira ku nuk do të dish se çfarë duhet të bësh, por kujtohu, ta dish se vetën Krishti din rrugën e bekimit tënd. Vetën Krishti. Dhe të kesh kujdes, se vetën në përmjet hirit, në përmjet përulje sate personale, që do të kryosh mardhenjët të shejta me ambientin në të cilën do të vendos Zoti. Nuk janë gjera për të talur këta vëllezër. Djalli, si një luan i egërsuar, cilët rreth e qark dhe kërkon se këtë të përpi. Kush dhe ta humbas rrugën, ashtu sikur se delja që humb bariu në ti dhe shkon ujku dhe e han. Kush dhe ta humb rrugën e ti? Kush dhe ta humb mbrojen dhe interesimin në një ambient armik që është bërë nga njerëzit një vend armik. Dhe Filipi u gjend në një qytet të Samaris, brenda në Samari, në kuhtet tragjike, aty ishte Simon Magjestari, i cili bente magjira, dhe tanit në fund, shumë njerëz janë
ngritur që ecin në ajër këta magjestar, shikoj në internet njerëz që ecin në ujëra, por kur erdhi Pali, më falni, kur erdhi Filipi, pa ndryshimin. Nuk bënte magjia, nuk ecte në ajër, nuk ecte mbi ujë, nuk bënte zgjuarësira, por e të ndoj djallin dhe e qlironte njerëzit që ishin të lidhur nga djalle. Dhe lutej në Krishtin dhe shëronte. Krishti shëronte çdo sëmundje dhe çdo dhimbje. Dhe kështu u duk ndryshimi. Atë magjistarin që i mahnite me magjitë e tyre, u duk ndryshimi i Krishtit që qlironte njerëzit nga djalli dhe nga sëmundjet. Ja pra ndryshimi. Të gjithë u gjendet përpara kësaj surprize dhe këtyre veprimeve, jo të Filipit, por të Filipit nëpërmjet Krishtit, ose Krishtin nëpërmjet Filipit. Dhe vazhduan dhe që të dallojnë në mënyrë që të dallojnë të çmueshëm nga të pavlerën. Çfarë për çfarë kemi nevojë? Të shohim një njeri që të bëj dhe të nxjerrë lepuj nga fyti i tij, dhe të nxjerrë zjarr dhe të zbres të ulë zjarrin dhe magjive të tjera, apo kemi nevojë të shërohen të sëmurit tan? Apo kemi nevojë të çlirohen nga djalli ata njerëz që janë të lidhur nga djalli? Dhe ja pra u zgjidh ky ndryshim i madh. Dhe të gjithë vrapuan drejt Simonit, drejt Filipit, më falni. Dhe Filipi i përulur në kundërshtim me Simonin, duke thënë se unë jam fuqia e madhe, thoshte Simoni. Unë jam i madhi, unë jam i rëndësishmi. Kurse Filipi i përulur thoshte, unë nuk jam asgjë, por Krishti është ai Zot i të gjitha fuqive. Ja pra, ndryshimi i dallushëm, ndryshim i lavdishëm, dhe të gjithë e kthyen shkurrizin nga Simon Magjestari dhe besuan Filipit, i cili fliste për Krishtin dhe për Krishtin e krishtzuar. Misteret e mbretërisë qellore dhe fjalet e Filipit dëshmonin dhe vepronin, sepse fjala e Perëndisë vepron. Është i gjallë dhe është veprues Zoti. Është më prerës se sa nga një fik me dy tehe. Nuk është një libër i thjesht, por është fuqia e Perëndisë që i shpëton të gjithë sa besojnë në te. Dhe u dukte ndryshimi. Dhe të gjithë samaritanët që nuk kishin simpati për judenjt, nëpërmjet gojës së Filipit dalluan me të vërtet fuqinë e Perëndisë të madhe, dalluan fjalën e Zotit. Dhe binin nevojat e tyre tek Filipi, dhe Krishti më shironte, Krishti shironte, Krishti bekonte, dhe të gjithë bekonin, bekoheshin. Dhe kur besonin, Filipi thoshte, kush beson dhe pagzohet, do të shpëtohet. Dhe shkuan të qetë, armiqt e judejvet, dhe armiqt e Jeruzalemit, samaritanet, ata që nuk besonin, ata që ishin largë, shkuan dhe ju afruan Filipit dhe u bën të afërm në përmjet pakëzimit në Jezus Krishtin. U bën një me Krishtin, u bën gur të gjallë dhe përforcohej në kohën e caktuar mbretëria qellore në Samari. As më para, as më herët dhe as më vonë, por në kohën e caktuar. Dhe aty ku samaritanet nuk e prisnin, aty ku nuk e priste edhe vet Filipi, aty ku nuk e prisnin edhe vet apostojt, as Pietri, as Gjoni, as Jakobi, aty ku nuk e priste as kush, erdi lavdia e Perëndisë në Samari. Dhe arritën në momentin që edhe Simon Magjestari të besonte. Dhe u pakëzua në emër të Krishtit në faljen e mëkateve. Por në shpirtin e tij dhe në jetën e tij, dhe këtu vëllezër dhe motra të dashur, është një mesazh i vogël por shumë i rëndësishëm. Nuk ikën të vjetrat e Simon Magjestarit, ku është e domosdoshme, sepse shkrimi thotë, çdo targambledhës që mëson për mbretërinë qellore nxjerr nga thesari i tij gjithçka. Nga thesari i tij i nxjerr të gjitha jashtë dhe i boshatis të gjitha, zemrën e tij, shpirtin e tij, jetën e tij, mendimet e tij, i dënon në emër të Krishtit dhe mbetet i lirë. Duke pritur, duke
pritur dhe duke qëndruar në mësimin e apostujve, në bashkësi, në marrën e trupit dhe gjakut të Krishtit dhe në lutje. Qëndronin pra që Jezus Krishti të vijë dhe ti mbushte me mbretërinë qiellore, ti mbush me fuqinë e frymës së shenjtë, ti mbush me mëshirën dhe me hirin e tij. Por ja që Simoni nuk e boshatisi Simon Magjestari jetën e tij. Një mesazh i vogël, por një mesazh i rëndësishëm. Boshatise jetën tënde vëlla dhe motër. Si apostulli Paul thot, të gjitha sa unë kujtoja se janë të mëdhaja, tani e kam kuptuar se janë dem për para lavdis dhe diturisë së Krishtit. Boshatise jetën tënde nga ati, nga ata që kujtojnë se janë të mëdhaja. Boshatise jetën tënde nga filodoksit. Boshatise jetën tënde nga ata kërkesa, nga ata planet që ben, nga ata dëshirët që thua dua të bëj, nga ajo që të pëlqen ty, boshatise jetën tënde dhe lejoje Krishtin ta mbush jetën tënde. Nuk thot kush që të mos punojmë, që të mos interesohemi për familjen tonë, për fëmijët tanë, për në të kundërten. Të gjitha këta është nevojshme që t'i bëjmë, por me ndihmën e Krishtit. Që të bëhen në mënyrë të sakta, të shenjta dhe të bekuara. Por përpara në jetën tonë të themi, në boshatis, o Zot, nga jeta ime, nga gjithçka që ajo mban brenda saj. Nxirri të gjitha, i dënoj në emër të Krishtit, dua lirin e plot të frymës së shenjtë. Dua që ti, o Krisht, ta përmbushësh jetën time, por Simon Magjestari nuk e bëri këtë. Për këtë edhe mbeti, ashtu sikur se thotë, nuk mbeti me Filipin, por mbeti duke pritur prej Filipit. Priste nga Filipi që të shikonte, që të shikonte Filipin duke bërë mrekullira dhe gjëra të mëdhaja, ku i vodhi lavdin e tij, i vodhi pushtetin Simonit. Kështu shikonte në zemrën e tij dhe u bashkua tek Filipi në mënyrë dhe si rezultat, kur mësuan në Jeruzalem, se, me falni, Samaria ka pranuar fjallën e Zotit, atëherë dërguan Gjonin dhe Pietrin, dhe Gjoni dhe Pietri e pan hirin e Perëndis, i pan veprimet e Perëndis, lavdëruan Zotin dhe shikimi i tyre u kthye direkt tek nevojat e vëllezërve, një gjë të cilën edhe ne do ta bëjmë. Tek nevojat e vëllezërve të kthejmë shikimin ton. Nuk do të qëndrojmë vetëm në hirin e Krishtit. Hirin e Krishtit do ta shikojmë dhe do ta lavdërojmë Zotin, por betejë jon është që të vëmë në një vend të parë nevojat e vëllezërve tan. Dhe kur e panë se nuk kanë akoma fryma e shenjtë në ta, apostulli Pjetër dhe apostulli Gjon u lutën duke vendosur duart mbi të gjithë ata dhe të gjithë morën frymën, dhuratën e frymës së shenjtë. Dhe kur e pau Simon Magjestari, Simoni i rilindur, Simoni i pagzuar në emër të Krishtit, në frymë dhe në të vërtetë, ku emri i tij ishte shkruar në librin e jetës, kur e pa se ai që qëndrënte dhe ai që priste Filipin është përpara atyre më i vogël përpara Gjonit dhe Pietrit, atëherë kuptoi se duhet ta braktisë tani Filipin dhe duhet të shkojë drejt Gjonit dhe Pietrit. Për këtë vëllezër të dashur, vetëm në qoftë se pret nga Zoti, nuk është nevojshme që të braktisësh atë, sepse nuk ka më të fuqishëm nga ai. Sepse nga njerëzit, njeri është më fuqishëm nga tjetri. Dhe nga mbreti, njëri mbret është më fuqishëm nga tjetri. Vetëm te Krishti do të gjesh gjithmonë, do të gjesh për mbushullin e Perëndis. Kur e pa u Pietrin dhe Gjonin, tha, po, do të shkoj tani me këta. Dhe ashtu sikur se priste nga Filipi, tani
që ndrënte pranë Pietrit dhe Gjonit, dhe pa ose shumë bëri Filipi, por Pietri dhe Gjoni ben shumë më tepër, sepse ata që u bëshin në përmjet frymës së shenjtë, edhe Pietri dhe Gjoni bëri që fryma e shenjtë të vinte mbi ta. Kujtonte se Pietri dhe Gjoni pakzojnë njerëzit në frymën e shenjtë, por nuk e kishte kuptuar se pas këtyre njerëzve është Krishti. Dhe mirë për ne, në qoftë se shohim njerëzit që duken njerëzit dhe të mos shohim Krishtin që nuk duket pas këtyre njerëzve. Mirë ne pra që se bëjmë këtë dallim. Dhe iku nga Filipi dhe shkoi tek Pietri dhe tek Gjoni, duke ju thënë: "Më jepni këtë pushtet, që këtë pushtet që keni, që tek aty ku që ti vendos duart e mia, të pakzohet me frymën e shenjtë dhe po ju jap edhe para." Dhe Pietri e kuptoi. Dhe shkruan në shkrimin e Zotit këtu që të kuptojmë edhe ne dhe ju përgjigj. Le të humbas paraja jote dhe ti bashkë me te, thot apostulli Pietri tek Simon Magjestari, sepse ti mendove se mund ta blesh me para dhuratën e Perëndis. Dhurata e Perëndis, çfarëdo që të jetë, ajo bëhet jepet vetëm nga Krishti. Jepet në përmjet besimit dhe jepet si pas dashurisë së Perëndis. Pra, për këte, qëndrojmë vetëm tek Zoti, sepse vetëm Zoti mund të na jape dhurat që të blejmë ushqim pa para dhe të na vendos. Ashtu sikur se Davidin e vendosi dëshmitar, e bëri dëshmitar të drejtësisë të lavdisë të tij, dhe pastaj e bëri princ dhe mbret të shumë kombeve, të na bëj edhe ne si buri, të na bëj dëshmitar të lavdisë ti, dhe të na bëj edhe si porte të atyre njerëzve që duhet të vendosen të gjitha ata njerëz me dhimbje që kërkojnë të gjenë zgjidhje nga Zoti. Sikur se bëri Filipi, sikur se ishte Pietri dhe Gjoni, dhe sikur se kur nuk u bë dhe nuk do të bëhet Simon Magjestari, i cili nuk e kishte kuptuar se kuj Zotit i kishte besuar, nuk e kishte kuptuar se çfarë bëhej në kish, nuk e kishte kuptuar se çfarë do të thot kish e Krishtit, nuk e kishte kuptuar se çfarë do të thot fuqia e frymës së shenjtë, nuk kishte kuptuar se çfarë do të thot besim, nuk e kishte kuptuar se çfarë do të thot fjalë e Perëndis. Nuk kishte kuptuar asgjë. Dhe vazhdoi: "Ti që u rilinde, ti që u pakzove në ujë, nuk ke pjesë dhe trashëgimi në këtë fjalë të ungjillit, sepse zemra jote gjendet dhe nuk është drejt për para Perëndis. Nuk është endargjeqshme zemra jote. Nuk kërkon për para së gjithash mbretërinë qëllore dhe drejtsinë e ti. Nuk ke si person të parë gjendë më të shtrejt Jezus Krishtin, për kërkon në përmjet kishës që të pasorohesh, në përmjet kishës të mbulosh nevoja tuaja, në përmjet kishës dhe jo në përmjet Krishtit. Pra kërkon nga njerëzit dhe jo nga Krishti, dhe je një anshëm për njerëzit, dhe pret nga njerëzit. Nuk pret i Krishteri nga njerëzit, nga asnjë njeri, sepse ai që pret nga njerëzit bekim ose që të mbulej nevojat e tij, hir dhe mëshir, nuk është i denjt dhe nuk është pjesëtar i trashëgimisë qellore, sepse zemra e tij nuk është e drejtë përpara Perëndis. Për këtë edhe Pietri, që e don mundësisht Simon Magjestarin, nuk qëndron aty, por i thot: "Pendohu Simon. Kuptoj gabimet tuaja. Kuptoj atë mendim të gabuar. Pendohu. Nuk do të futesh në kish, nuk do të vish në kish për të bekuar puna jote, që të bekohet fuqia jote dhe të përforcohesh. Por në kish do të vish për të hyrë në mbretërinë qellore, për të shkuar në qiell, vjen në kish. Dhe në qoftë se ecën i përulur dhe i ditur dhe besnik nëpërmjet fjalës së Zotit, brenda në kish, Krishti do të të bëj dëshmitar,
dëshmitarët e tij, edhe në Jeruzalem, edhe në Jude, edhe në Samari dhe në të gjithë deri në skajet e dhëut. Në të gjithë botën dëshmitar. Dhe nga që e donë Simonin, apostulli Pjetër i thot, pendohu pra për këtë ligësi që ke, dhe lutju Perëndis që po të jetë mundur të të falet mendimi i zemrësate, sepse të shoh se zemra jote nuk ishte boshatisur kur, por është e mbushur me hidhëri, sepse Zoti e mori Filipin dhe lartësoi, dhe ty, Simonin, magjestarin, të përuli, nga që ishe shumë i madhë, edhe pse ishe shumë i madhë, ta një bere i fundit. Dhe Filipi, që ishte i vogël, dhe i pavler dhe i panjohur, Zoti e lartësoi dhe beri të parë. Zemra jote është e mbushur me hidhëri, por je edhe i lidhur nga kjo hidhësi, nga kjo hidhërim. Hidhërim për para Perëndis, të je hidhëruar edhe drejt njerëzve, je pra i pa drejt, mbarove Simon Magjestar, në qoftë se nuk pendohesh dhe të kthehesh, je i mbaruar. Dhe dëgjoj me kujdes, u tremb Simoni dhe tha, përgjigje mirë është kjo. Shpesh herë gjykojmë dhe themi përgjigje e mirë, por ja që ka dhe kushte kjo. Lutjuni ju Zotit për mua, se mos vallë Zotit do të ndërroj mendim. Në qoftë se njëkohësisht do të ishte lutur edhe ai duke u penduar, sigurisht që Zoti do të ketë ndërruar mendim. Por në qoftë se ju tha vetëm të luten ata, pa u penduar ky vetë, dhe pa u lutur ky vetë që të kthehet tek Zoti, sepse është shkruajtur, në qoftë se kthehesh tek Zoti, atëherë të kthehesh me gjithë zemrën tënde, atëherë do të rimëkem përsëri, thot Zoti. Dhe në qoftë se do të mësosh, jo vetëm të jetosh nëpërmjet frymës së shenjtë, por edhe të ecësh sipas frymës së shenjtë, atëherë do të të bëj sikurse gojën time. Dhe ki kujdes, të mos shkosh ti tek ata. Ata do të vinë tek ti. Do të të luftojnë, por nuk do të fitojnë ndaj tejet, sepse do të jem unë me ty, do të të çliroj dhe do të të bekoj. Amin.